Këshilli Botëror i Paqes themeluar nga Sheikh Qasem Beder dhe misioni diplomatik Paqe dhe Prosperitet me guvernator Dr. Shefki Hysa organizua në Tiranë Kongresin Ndërkombëtar të Paqes me mbështetjen e kryegjyshit botëror të Bektashinve, Haxhi Dedej Edmond Brahimaj dhe të gjitha komuniteteve fetare në vendin ton. Kryegjyshi botëror i Bektashinve Baba Edmond Brahimaj dha mesazhe paqeje duke përmendur rolin e klerit në Shqipëri për drejtimin e besimtarve në udhën e drejtë. Ai u ndal tek lufta në Ukrainë dhe nevoja që njeriu të ushqejë ndjenja vëllazërore. A ka armik njerëzimi që ne sot vazhdojnë luftat të përgjakshme? Jo. I vetmi armik është vetë vetja, është egoja, është mendjemadhësia, mendësitë e papambetura, pangopsia dhe lufta për pushtet. Ndaj apeli sot më shkon për mbar botën e ndryshati në vëndët që jende kërcenohet nga luftat, Ukrajina, Afganistani dhe shumë shtetet pavara që luftojnë duke deru gjak për mbrojtjen e teritorëve. Vrasje jetët pafashme, vrasje dashurisë për një tjetin, duhet marrë fund një herë për gjithmonë. Kryu i Këshillit Universal të Paqes me Selina Amerik dhe Izrael, Sheikh Qasem Beder, u shpreh se edukimi është çelësi që në çdo vend të botës të ekzistoj paqja. I'm very happy to be here today. Jam i lumtur të gjendem në vendin e traditave dhe i mahnitur nga mikpritja. Qëllimi është të përhapim misionin dhe fjalën e paqes kudo në botë. Edukimi është çelësi kryesor i suksesit dhe përhapjes së paqes. Vetëm kështu ecën paqja përpara. Ky është qëllimi ynë kryesor për të cilin po lobojmë fort. Pjesëmarrës nga vende të ndryshme të botës thanë se kishin dëgjuar për Shqipërinë si vend i konflikteve, por në fakt gjetën diçka tjetër. Ata u shprehen se Shqipëria është shembull i paqes dhe nënvizuan se duan ta shohin sa më shpejt pjesë të Bashkimit Evropian. Kongresi bën bash partner ndërkombëtar, organizata dhe personalitete të tjera të shquara të fushave të ndryshme për të diskutuar rëndësinë e paqes, shmangjen e luftës duke përfshirë pjesëmarrjen nga pikpamjet e liderëve rinor, rolin dhe fuqinë që ata kanë për të ndikuar në të ardhmen për paqen botërore. Kongresi i Paqes i kushtoi vëmendje edhe xhubletës shqiptare që tashmë ruhet nga UNESCO dhe trashëgimisë kulturore të Shqipërisë.